para se t'ja them këshillit, komisionit. Falënderim nga dysjenën, për të vazhduar dhe pak pyetjen e kolegës, zoti Berisha, ditën e nesërme do të zgjidhen vetëm antarët e kryesisë apo do të zgjidhen edhe dy nën kryetarët dhe sekretari i përgjithshëm dhe sekretariatet? Mes do vendoset, por më së shumti vetëm antarët e kryesisë dhe në një mbledhje pasuese do zgjidhen drejtuesit më kryesor, sekretari përgjithshëm dhe kryetarët, gjykata e partisë mund zgjidhet nesër ose në mbledhje tjetër. Ndërkohë që gjatë muajit shkurt dhe muajit marr zoti Berisha ju premtuat se do të nisnin një sër proteshtas nga Partia Demokratike për sa i përket qoftë deklaratave që bëhet ditën e sotme, por edhe më parë për qeverinë që sipas jush është e korruptuar. Kanë kaluar 3 muaj dhe vetëm një protestë që ju keni zhvilluar është ajo para kryeministrisë dhe komisariatëve. Pse kjo ndalesh? Shumë drejt, shumë drejt. A ka pasur, le të themi, mos mobilizim të popullit apo është përçarja e Partisë Demokratike? Jo, absolutisht asnjëra as tjetra. Është procesi që po kalon Partia Demokratike, një proces i domosdoshëm, jetik për rithemelimin e saj dhe asgjë tjetër. Keni shumë të drejtë, është një kohë e humbur për protesta. Mund të them ju, mjafton dy vrasjet e fundit nga policë të droguar, njeri u ekzekutua brenda në komisariat, por dhe tjetri problem me probleme të shëndetit mendor që s'kishte patur agresivitet asnjëherë, qellohet të dy drogur, droga është bërë një norm në polici dhe Edi Rama ka urdhëruar ndalimin e testit drogës, gjëja më absurde, më kriminale, më pa imagjinueshme. Dhe faktikisht dy vrasjet janë të lidhura me drogën. Ndaj dhe ne nuk do mbetet pa u ndigjuar dhe fjala jote protest për protesta. Po. Do të vishë Enkel Xhangoli, Klan News. Në fakt, pavarësisht se ju u zgjodhni